Ky është horoskopi i muajit janar për vitin 2021. Dashur, në janar do të keni raste të ndryshme për të mbledhur me të afërmit dhe miqt. Shumë prej jush do të kenë mundësinë të ftojnë mysafir në shtëpi dhe kjo mund të jetë një ngjarje e fortë emocionale. Në janar do të duhet të merrni një vendim të rëndësishëm, i cili do të kërkojë disa angazhime me dokumente, një vizitë në një institucion, një bisedë me njerëz që përfaqësojnë një organizat, polici apo kompani. Ju keni detyra të rëndësishme për të kryer në lidhje me fëmijën tuaj. Gjatë këtij muaji do të konsideroni ose do të përgatiteni për një udhëtim. Ky do të jetë një muaj i mbar për të udhëtuar për punë ose me pushime. Në përgjithësi, një udhëtim në janar do t'ju sjellë kontakte me njerëz të ndryshëm. Në janar, disa nga ju do të udhëtojnë për shkak të një prone të vendosur në një qytet tjetër. Gjatë këtij muaji do të jetë e rëndësishme të jeni i hapur për komunikim me një larmi njerëzish sipas kombësisë, fesë ose vendbanimit. Ju do të keni mundësinë për të pasuruar njohuritë tuaja për të rimbushur bateritë ose për të hedhur dritë mbi idetë e reja që janë ende për të zhvilluar. Keqkuptimet ose shqetësimet e dashurisë këtë muaj do të jenë të përkohshme. Gjatë këtij muaji do t'ju jepet mundësia të përjetoni diçka të veçantë në dashuri. Në punë do të shijoni një bisedë, një propozim ose një ide. Jeni gati të keni kontakte të reja profesionale ose shoqërore me një person nga një qytet ose një vend tjetër. Në janar do të përjetoni një mbledhje të veçantë lidhur me një fëmijë apo me një të ri. Paratë e papritura ose mundësia e të ardhurave shtesë janë të mundshme. Ki kujdes nga shpenzimi i parave në erë, në gjëra të panevojshme ose të nxitura nga tekat. Demi, në janar mund të përjetoni një larmi emocionesh në aspektin romantik dhe atë profesional. Disa prej jush do të përjetojnë emocione interesante rreth një udhëtimi të papritur. Këtë muaj do të entuziazmoheni nga një propozim interesant, zhvillimi i cilit do të vazhdojë gjatë muajve të ardhshëm nëse vendosni t'i përkushtoheni. Në janar keni kujdes nga veprimet emocionale të dikujt që është i afërm juaj. Muaji i parë i vitit do të jetë një kohë e mirë për të përfunduar angazhimet dhe detyrat e lëna pezull në 2020-ën. Do të keni mundësinë të zgjidhni disa probleme dhe problemet të ndërlikuara. Sidoqoftë, çdo hap ose vendimi juaj do të duhet të mendohet mirë dhe të shmangen reagimet emocionale. Gjatë këtij muaji shumë shpejt do të ndjeni se cilat janë synimet e një personi që kërkon të përballet me ju me çdo kusht. Një ndryshim i papritur në punën tuaj është gjithashtu i mundur. Ky muaj do të jetë një periudhë e vështirë për kontaktet me institucione gjyqësore ose për zhvillimin e një çështje të rëndësishme gjyqësore. Jini realist në pritshmëritë tuaja për sa u përket parave. Mos pranoni dhe mos besoni çdo premtim apo sugjerim. Burrat e demit do të kenë mundësinë të krijojnë kontakte dhe njohje të reja interesante dhe të dobishme me njerëz nga vendbanime të ndryshme. Gratë do të kenë kontakte më intensive me një fëmijë apo nip që nuk jeton në shtëpinë e tyre. Binjakët, keni përpara një muaj në të cilin do të keni mundësi të favorshme për të rritur të ardhurat tuaja. Disa prej jush mund të shijojnë një shumë parash të papritura ose shtesë në buxhetin personal. Ato mund të vinë përmes punës suaj, marrëdhënieve familjare ose një burimi tjetër. Në janar, jeta juaj e dashurisë mund të jetë shumë interesante. Në përgjithësi, janari do të jetë një muaj i rëndësishëm dhe produktiv për ju. Përdorni shanset dhe mundësitë e favorshme për të bërë gjëra më të dobishme dhe të rëndësishme për ju. Surprizat këtë muaj do të jenë në favorin dhe në interesin tuaj. Shumë prej jush do të bëhen më aktiv shoqërisht ose politikisht. Do të jeni të gatshëm të ndihmoni në ndryshimin e status quo-s në shoqërinë në të cilën jetoni. Janari do t'ju sjellë më shumë mundësi për të ardhura më të mira ose të qëndrueshme. Planet tuaja profesionale do të zhvillohen, gjë që do t'ju sjellë një fitim të mirë. Gjatë këtij muaji do të jeni në gjendje të zgjidhni ose të zhvilloni çështje të rëndësishme financiare në një drejtim të favorshëm për ju. Marrëdhëniet familjare do të jenë gjithashtu të rëndësishme për ju dhe do t'ju jepni kohën e nevojshme për të përmbushur angazhimet ose përgjegjësitë përkatëse. Janari do të mbahet mend me një ngjarje të rëndësishme në lidhje me një person nga rrethi juaj i të afërmëve. Gaforja, janari do të jetë një muaj në të cilin do të keni më shumë angazhime, takime ose ngjarje të rëndësishme në lidhje me fëmijët, nipërit e mbesat. Gjatë këtij muaji mund të habiteni ose të kënaqeni nga lajmet që lidhen me lindjen e një fëmie ose një shtatzani të shumëpritur. Janari nuk do të jetë muaji juaj më i fortë për 2021-shin, por patjetër që do të jetë një kohë e mirë për të pastruar gjëra të panevojshme ose marrëdhënie të rastkapitura në jetën tuaj. Bëni kujdes dhe keni kujdes nga vjedhja. Shumë do të udhtojnë në janar dhe në shumicën e rasteve një ngjarje e tillë do të organizohet paraprakisht. Gjatë këtij muaji prisni shumë informacione interesante dhe të dobishme për punën tuaja personale. Komunikimi juaj me njerëz nga pjesë të ndryshme të planetit do të jetë shumë më dinamik. Ju do të diskutoni
për ngjarje të rëndësishme, personale apo të biznesit. Ju mund të flisni dhe të planifikoni takime të ardhshme ose aktivitete të tjera të përbashkëta. Këtë muaj do ta mbani mend me disa kujtime të veçanta në lidhje me përvojat personale, ngjarje specifike në punë ose në familjen tuaj. Ky muaj do të mbahet mend me një ngjarje të rëndësishme në jetën e një njeriu që me shumë mundësi do të jetë i afërm i juaj. Luani, gjatë këtij muaji shumë nga suksesi juaj do të varet nga veprimi ose vendimet e një buri në rrethin tuaj të afërmve ose kolegëve. Ky muaj do t'ju kënaqësh me një rritje të lehtë të ardhurave tuaja ose të një antari të familjes. Janari do të jetë një muaj i rëndësishëm për ju, sepse papritmas do të shfaqen mundësi të reja për të treguar aftësitë tuaja për të realizuar idet apo planin tuaj. Fati do të jetë në anën tuaj. Janari do të jetë një kohë kur çdo lëvizje e juaja do të duhet të mendohet mirë. Mos nxitoni me vendimet tuaja. Çdo gjë ka kohën dhe vendin e saj për të ndodhur. Shumë probleme ose gjëra të paqarta do të fillojnë të mbështesin në të kaluarën tuaj. Ju do të shihni gjithnjë e më qartë se çfarë është vendosur për të ardhmen tuaj. Janari sjell shumë ngjarje të mira, takime me shumë njerëz të mirë dhe përvoja të veçanta. Shumica prej jush do ta bëjnë dashurinë për parsinë kryesore. Gratë do të realizojnë një nga idetë e tyre për shtëpinë, ndërsa burrat do të kërkojnë me kujdes një zgjidhje të arsyeshme për një situatë të pakëndshme. Virgjëresha, keni përpara një muaj në të cilin punët tuaja financiare do të duhet të jenë përparësia juaj. Jeni gati të zhvilloni ngjarje të ndryshme në të cilat interesat tuaja financiare dhe burimet aktuale do të jenë të rëndësishme. Gjatë këtij muaji do të keni mundësinë për të negociuar ose për të siguruar një pagë më të mirë, për të lidhur një kontratë fitimprurëse financiare, për të gjetur një punë të paguar mirë, për të lidhur një kontratë fitimprurëse financiare, për të gjetur një punë të paguar mirë e të tjerë. Në janar, angazhime më serioze dhe të përgjegjshme mund të provojnë durimin tuaj. Konfliktet e padëshiruara nuk përjashtohen. Mos hezitoni të kërkoni ndihmë ose këshilla nga njerëzit e tjerë nëse është e nevojshme. Emocionalisht, ky do të jetë një muaj i vështirë për ju, pasi do t'ju mungojë durimi. Gjatë këtij muaji do të tentoni të ofendoheni më lehtë. Do të jetë më e lehtë për keqkuptime, të cilat mund të çojnë në ftohjen e marrëdhënieve tuaja. Ky muaj do të jetë i mbushur me ngjarje të rëndësishme. Shumë do të kenë një shans për të filluar një karrierë të re, një nivel të ri arsimor ose një biznes të ri. Gratë do të befasohen nga një bisedë, takim apo njohje e me një burr të lindur në shenjën e binjakëve, peshores ose ujorit. Ndërsa burrat do të përjetojnë një situatë stresuese të lidhur me një lloj drame në jetën e miqve ose të afërmëve të tyre. Peshorja, në janar do të duhet të zgjidhni probleme serioze ose të keni detyra të rëndësishme në lidhje me një person nga familja juaj. Gjërat do të kenë zhvillimin që ju dëshironi dhe kjo do të krijojë tension. Në janar do të merrni lajme të pakëndshme në lidhje me humbjen ose vjedhjen në shtëpinë e njerëzve që njihni. Ngjarjet e mira këtë muaj në një mënyrë ose në një tjetër do të lidhen me paratë. Shumë do të gjejnë mundësi të reja për të rritur të ardhurat e tyre mujore. Në janar do të përjetoni një ngjarje të rëndësishme në lidhje me një grua nga familja juaj. Ditëlindjen, ditën e emrit, për vjetorin apo martesën. Gjatë këtij muaji mund të shihoni një dhuratë. Një ngjarje e pakëndshme në jetën e miqve do të jetë arsye e bisedave dinamike në telefon ose shkëmbimit të letrave dhe emaileve. Disa prej jush do të përjetojnë shkënjim ose ankth. Janari do të favorizojë dashurinë dhe marrëdhëniet romantike, veçanërisht për të pamartuarit e kësaj shenje zodiakale. Akrepi, në janar do të jeni mbindjeshëm dhe do të përfshiheni lehtësisht në një mosmarrëveshje ose konflikt për gjëra të parëndësishme. Kjo gjendje do të jetë e papritur dhe e pakëndshme edhe për veten tuaj. Mundohuni të gjeni shkaqet e kësaj gjendje para se të krijoni probleme të panevojshme apo dhe armish. Në janar do të keni shpenzime më të larta në lidhje me njerëzit në familjen tuaj. Disa prej jush do të duhet të marrin një vendim në lidhje me një investim më të madh në muajt e ardhshëm. Një shtëpi të re, një makinë personale, një udhëtim jashtë vendit për punë ose zhvendosje. Udhëtimi këtë muaj do të shoqërohet me pengesa ose vështirësi të ndryshme. Momentet e mira në janar do të lidhen me zhvillimin e marrëdhënieve tuaja personale me miq të vjetër apo të rinj. Angazhimet ose planet tuaja për pronën do të kenë një zhvillim të favorshëm. Marrëdhëniet tuaja të mira me kolegët do të jenë një parakusht i rëndësishëm për suksesin në vendin tuaj të punës. Gratë akrep do të takojnë një burr nga e kaluara e tyre. Burrat do të shqyrtojnë një ide, mundësi ose propozim të ri në lidhje me punën e tyre. Shigjetari, do shpenzoni mjaft kohë dhe durim për të zgjidhur problemet familjare në lidhje me të afërmin që nuk jetojnë në zonën tuaj. Për disa prej jush, veprime të tilla do të kërkojnë udhëtime. Gjatë këtij muaji bëni kujdes në gjithçka që lidhet me paratë. Mos u impresiononi nga asnjë ofertë që premton t'ju sjellë të ardhura apo fitime më të larta. Në janar do të ketë një problem ose situatë tjetër të pakëndshme në lidhje me një dokument ose kontratë financiare. Një mosmarrëveshje e pakëndshme do të ketë një zhvillim të pakontrollueshëm. Do të keni një marrëdhënie të komplikuar me njerëz
njerëzit e lindur në shenjën e binjakëve, peshores ose ujorit. Ngjarjet e mira këtë muaj do të kenë të bëjnë me kontaktet dhe planet tuaja profesionale. Do të gëzoni një pak të mirë ose një bonus. Do të keni mundësinë të arrini shitje më të larta ose të gjeni më shumë klient. Janari do të jetë i favorshëm për ata që janë të papunë dhe që kërkojnë punë. Ngjarje të ndryshme në shtëpinë tuaj do të kërkojnë reflektim para se të vendosni për ndryshime, përmirësime, blerje më të shtrenjta ose të zhvendosni në një shtëpi të re. Mos u nxitoni me vendime të tilla. Gratë duhet të kushtojnë më shumë vëmendje problemeve të fëmijës ose një nipi apo mbese. Burrat do të përfitojnë nga veprimet ose vendimet e një gruaje në familjen ose në rrethin e tyre profesional. Britsjapi, janari do të jetë një kohë e mirë për të udhëtuar ose për të takuar njerëz nga qytete ose vende të ndryshme, nëse lejojnë rrethanat në vendin ku jetoni. Do të keni kontakte dhe biseda të rëndësishme në lidhje me njerëzit e lindur në shenjën e peshqve, gaforres ose akrepit, me të cilët do diskutoni plane të rëndësishme në lidhje me punën, biznesin, si dhe çështjet familjare. Në janar do të shqetësoheni nga lajmet e pakëndshme në lidhje me një aksident ose fatkeqësi të një personi që njihni për shkak të pakujdesisë, mungesës së aftësive specifike dhe më tepër. Gjatë këtij muaji do keni arsye për të gëzuar. Janari do të jetë një muaj i mbar për zhvillimin e planeve tuaja profesionale. Fillimi i vitit do të jetë një kohë e mirë për të hedhur bazat për të jetuar së bashku ose për të lëvizur në një shtëpi të re. Gratë britsjap do të kenë një njohje të re interesante ose një takim të papritur me një burr interesant. Burrat do të kenë arsye të gëzohen, sepse do të kryejnë me sukses një punë të rëndësishme për ta, ose do të realizojnë dëshirën e tyre të brendshme. Ujori, në janar do përjetoni shqetësime më serioze për një burr nga familja juaj. Gjatë këtij muaji, ngjarje të tilla ose situata të tjera të papritura do të shkaktojnë nevojën për shpenzime më të larta, të cilat në një moment mund të rëndojnë seriozisht buxhetin e familjes suaj. Në janar, me ndihmën e këshillave ose veprimeve të një të afërmi ose të një miku, do të jeni në gjendje të zgjidhni problemet tuaja dhe madje të mësoni nga situata specifike. Gjatë kësaj periudhe do të vizitoheni nga njerëz të shqetësuar për dramën e tyre personale, e cila mund t'ju ndikojë deri diku. Gjatë këtij muaji, partneri juaj romantik mund t'ju befasojë me një propozim ose ndonjë përvojë interesante. Janari do të shqetësojë shumë prej jush me lajme të këqija për një vajzë apo një grua. Është shumë e rëndësishme që të mos bini në depresion këtë muaj për shkak të zhvillimit më të ngadalt ose ngecjes në disa prej punëve tuaja. Çdo gjë ka një kohë dhe vend për të ndodhur. Jeni të durueshëm. Peshqit, në janar mund të habiteni nga problemet në familje që lidhen me marrëdhëniet midis brezave të ndryshëm. Është e mundur që një situatë komplekse mund të krijohet në lidhje me problemin shëndetësor të një të afërmi. Nëse jeni në proces të organizimit të një fejese ose një martese, tensioni do të rritet. Gjatë këtij muaji do të hasni vështirësi në zotimet tuaja në lidhje me një pronë që ju ose dikush në familjen tuaj zotëroni. Gjatë këtij muaji do të ketë përpjekje nga dikush për t'ju gënjur ose manipuluar për diçka në favor të tyre. Në janar, momentet më të vështira për ju do të lidhen me paratë që prisni të merrni ose që i keni borxh dikujt. Problemet të padëshiruara ose marrëdhënie të komplikuara me të afërmit, miqt ose përfaqësuesit e një institucioni mund të shfaqen në këtë plan. Ky muaj sjell lajme ose informacione të rëndësishme në lidhje me një grua nga rrethi juaj të afërmve ose shqinjve. Janari do të jetë një muaj i pafavorshëm për çështjet gjyqësore. Nëse jeni të angazhuar tashmë në të tilla, atëherë gjatë këtij muaji do të ketë një vonesë ose do të ketë një zhvillim të pafavorshëm për ju. Në janar do të duhet të zgjidhni problemet e papritura të shtëpisë. Gratë do të shijojnë vëmendjen e një burri ose të rinjve nga familja e tyre. Burrat do të jenë krenar për lajme të mira të një natyre familjare, duke marrë para në buxhetin e familjes.